Deci o să trajtojmë juridikisht. Unë jam dakord me vetingun politik, edhe në 2018, kemi folë edhe në media atëherë. Parimisht Venecia ka rënë dakord për shkak të situatës së zonës, dhe thotë, nuk është se situata në politikë dhe administratë, korrupcionit dhe korrupsionit, është më e mirë se në gjyqësor. Mos është më e keq, është më e keq ndoshta. Atëherë, përderisa të ke filluar në gjyqësor një reformë kaq të madhe vetingu, nuk e përjashton as të. Por duhet gjetur mekanizma gjithë përfshirës në mënyrë që kjo të mos kthehet në të kundërtën e vet, siç na u kthye edhe në gjyqësor. Siç na u kthye në gjyqësor. Tani, argumenti që me qenë se ne kemi ngelur pa gjyqtarë prokuror, mund t'na lërë nesër pa politikan, po i shalor. Tash kjo nuk qëndron në këtë që kam dëgjuar, se mund ngelim pa gjysmën e parlamentit, mund ngelim pa politikan. Tash, mohabet se që ka e udhës me nejtë pa gjyqtarë prokuror dhe nuk që ka udhës me nejtë pa ma politikan. E thënë logiken më thjesht të mundshme. Por ajo që unë nuk jam dakord në këtë moment, flas nëse do hym në momentin ligjor, zgjidhjen ligjore, edhe vet Basha e tha, ne kemi zero besim tha te Spaku. Ndërkohë, por do t'i japim një shans. Po nuk bëhet me shans ajo. Gjan, po çfarë është tash ne? Basha. Mi mirë. Po them un tani, kjo nuk është poezi, jepini një shans, çfarë është ajo? Tani problemi është që nuk ashtu sepse je pasoja dhllatarshme. Sepse gjitha politika është do të rinë. Spaku, pse s'po bën për inceneratorët, për teatrin Unazën e Re, për çështën Beketi, se ka lidhje me politikanët më të lartë. E kush të garanton që ky Spak që s'po heton këto çështje që kanë lidhje me politikanët më të lartë, të nesër do ndjeni pasërtinë e figurës o pislëkun e llumit të politikanëve më të lartë? Pyetja e parë njëherë është a duhet Spaku ashtu, organi pritan, i dur për ta bërë këtë? Ata, më fal, edhe fundit, sepse nesër tërta politikanë mund të vinë nga Spaku Albanët. Këto politikanë nesër mund të vinë nga Spaku me një certifikat që libariteti. E që ndë i bësh pasaj? Po e dha, për ministrat e dha, kur e kërkoj presidenti. Është çështje tjetër ajo, është rutinë kushtetuese, po. E kam fjallin këtu, se presidenti s'ka shku me kontrolu pasurit e ministrave, ku që ka të justifikuar. Spaku duke qënë organet i morë, mund të bëjë edhe djabi verdiktin që Albani Dushi bën, apo s'bën për qënë. Shkelja që i kanë ka për organit vetingut është, shkallës partë vetingut, që ti bën edhe jetim, bën edhe gjykim. S'mund ta bëj Spaku këtë. Spaku është prokurori. S'mund të qesh të bëj veprime administrative, të qesh një listë me emra me verifiko këta si janë. Se janë, kjo është moment administrativ më Alban. Dakor, prandaj nuk e shohun nga pikfama ligjore këtë. A ishte OFL-ja, që ishte OFL-ja? Dështimi ishte. Bivendosi. Po me akt normativ, po tash dije di Rama se si drejtohet shteti. Me akt normativ i jep kompetencë Spakut institucioni kryesor i hetimit të Shqipërisë. Mak normativ, si u jep kompetencë Spakut mak normativ më. Kur ka i veprën mbi ligje me 84 vota. A jep me VKM, se akti normativ VKM është tani, pa mërësi se për 30 ditë miratohet në parlament. Pra na i them që ka shumë gjëra këtu që janë për të ashtu. Ta dy gjëve listave. Për një sistem, falë, Arben, jam për një sistem vetingu, politik, sistem ligjor, s'ka nevojme në rëmë kushtetut, sistem ligjor të rejt vetingu, tërë politikanë të kalojnë.